Përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Në kuadrin e 102 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, mbrëmë në darkë në sallën e teatrit është organizuar mbrëmja solemne, ku morën pjesë veteranë, familje dëshmorësh, anëtarë të Komitetit të Veteranëve, si dhe qytetarë. Fjalën e rastit e mbajti kryetari i Bashkisë së Sarandës, zoti Stefan Çipa. Mbas fjalës rastit, Qendra Kulturore e Sarandës në bashkëpunim me Qendrën Kulturore të Fëmijëve kanë dhënë një program artistik. Ditën e djeshme me rastin e 102 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, në sallën e teatrit është organizuar një mbrëmje solemne ku merrnin pjesë kryetari i bashkisë zoti Stefan Çipa, prefekti i Sarandës zoti Ilir Hysi, drejtues të institucioneve si dhe përfaqësues të forcave politike në qytetin e Sarandës. Fjalën përshëndetse e mbajti kryetari i bashkisë zoti Çipa, i cili tha: "Nderuar veteran, pasat veteranës, mikë të ftuar, respektuar qytetarë të pranishëm këtë mbrëmje solemne dhe artistike një herë. Është kënaqësi dhe emocion i veçantë ju përshëndes të gjithëve në një moment të tillë të shënuar për çdo shqiptar dhe t'ju uroj gëzuar 102 vjetorin e pavarësisë, gëzuar 7 vjetorin e qytetit. Dita e flamurit dhe dita e qëllimit të vendit ka dy kulme të historisë shqiptare. 102 vjetori i pavarësisë me një kuptim dhe ndriçim të madh i vendosur kornizën e 7 vjetorit të zhvillimit të Andreut. Pavarësisht një muaj më parë, ne festuam së bashku 9 tetorin, ditën e zhvillimit të Sarandës sonë, por ne jemi pjesë e STR-s dhe 29 nëntori na bashkon një dedikim të vetëm për të nderuar, gëzuar dhe festuar si shqiptar. Këtë kemi bërë në fakt nga gjithë vitit 2014, kur tradita e patriotizmit dhe ato të luftës, ku përsohen nga ata që bën luftën dhe brezat të rinj, deri tek fëmijët e kopshtë. Më poshtë, zoti Çipa në fjalën e tij u shprek se i gjithë viti që po lëm prapa është një vit i nderimit të lartë të këtyre traditave, i nderimit të rënëve dhe të gjallëve, i të gjithë atyre që bën luftën dhe dolën fitimtar prej saj. Mendoj se i dham një satisfaksion të merituar kësaj kategorie dhe pasardhësve të tyre. Heronjt dhe dëshmorët kanë marrë dhe do të marrin gjithnjë prej nesh nderimin e thellë për veprën e tyre sublime që i dhan jetë nga jetë e tyre lirisë. Më poshtë në fjalën e tij, zoti Çipa shprehu mirënjohjen dhe nderimin për ata që ndërtuar në vendin të dalë nga lufta dhe që i dhanë rini nga rini e tyre dhe energji nga energjia e tyre. Prandaj, mirënjohje e thellë e brezave të sotëm shkon për të gjithë ata që pas armës së luftës mbajtën mbi supe barën e ndërtimit dhe të zhvillimit. Ne të gjithë u detyrohemi shumë atyre që i nderojmë me një fjalë të vetme duke i quajtur veteran të luftës e të punës. Ai më poshtë u shpreh se jemi krenar për ju dhe veprën tuaj. Prandaj, të japim sa më shumë dashuri, ngrohtësi e mirënjohje për këta njerëz, për të gjithë sa ata kanë bërë e kanë dhënë për këto ditë që ne i përjetojmë si ditë festash. Dita 102 vjetorit pavarësisë dhe sidomos ajo e 70 vjetorit të shirimit të Adeut përfundon Çipa më jep rastin që në cilësinë e kryetarit të bashkisë t'ju premtoi se vlerat e luftës shirimtare dhe simbolet e saj do të vlerësohen dhe do t'u jepet vendi që u takon në historikun e qytetit ton për t'i vënë në shërbim të edukimit adetar të brezave. Më pas Qendra Kulturore Sarandës në bashkëpunim me Qendrën Kulturore të Fëmijëve shfaqen për të pranishmit të aktivitetin artistik në Ndoriada me pjesëmarrjen e aktorëve të kësaj qendre, grupin e valleve dhe fëmijët e qendrës kulturore të fëmijëve. Aktiviteti ishte një montazh me poezi, fragmente, poemash dhe pjesë dramatike të njohur të shkëputura nga autorët tanë të njohur. Shfaqja në tërësinë e saj evokonte heroizmin, patriotizmin dhe qendresën e popullit shqiptar në shekuj. Ajo ndonë se konceptuar jo plotësisht në atmosferën e fitores, jehonës dhe gëzimit që ka përfshirë vendin në 70 vjetorin e shirimit të Adeut, por me formën dhe mënyrën se si procedonte, krijoi interes dhe u mirëprit nga spektatorët e shumtë që kishin mbushur sallën. Kjo shfaqje ishte në vazhdim një sër aktivitetesh dhe çfaqesh që Qendra Kulturore e Sarandës ka organizuar gjatë këtij viti jubilar.
Sot në 70 vjetorin e çlirimit të Adheut, veteran të luftës nacional shqiptare, pjesëtar të familjeve të dëshmorve, antar të komitetit të veteranëve dhe shoqatës së familjeve të dëshmorve, si dhe drejtues të forcave politike dhe drejtues të institucioneve, kanë bërë homazhe në vorrezat e dëshmorve. Për më gjerë ne le të ndjekim kronikën. Sot paradite veteran të luftës nacional shqirimtare, antar të komitetit të veteranve, pjesëtar të familjeve të dëshmorve, antar të shoqatës familjeve të dëshmorve, përfaqësues të forcave politike, punonjës dhe drejtues të institucioneve shtetërore kanë zhvilluar homazhe në vorrezat e dëshmorve Trefit. Në këtë ceremoni merrin pjesë edhe prefekti Sarandës zoti Ilir Hysi dhe nënkryetari bashkisë zoti Jorgo Mitro. Nën tingujt e marsheve funebër të ekzekutuar nga orkestra frymore e qytetit, të pranishmit vendosen kurora me lule në lapidarin kushtuar heroizmit të dëshmorve Trefit, që dhanë jetën për shlirimin Adheut. Pas ekzekutimit të hymnit kombëtar, në emër të Komitetit të Veteranëve të Rrethit, fjalën e mbajti nënkryetari i këtij komiteti, zoti Telo Rushiti. Të nderuar pjesëmarrës, jemi mbledhur sot për të përkujtuar e festuar me solemnitet të nga ngjarjet më kulmore
më madhore e më të lavdishme të historisë të kombit shqiptar. 28 nëndorin e vitit 1912, ditën e pavarësisë kombëtare, dhe 29 nëndorin e vitit 1924, 70 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë nga pushtuesit nazifashist e bashkëpunëtorët e tyre Ballis o Zogis. Këto dy data kanë lidhje historike me njëra tjetrën në mënyrë të pasgjithshme. Pa pavarësinë e Shqipërisë, nuk do të kishte çlirim të Shqipërisë. Dhe pa çlirim të Shqipërisë, nuk do të kishte pavarësi të Shqipërisë. Pa 29 nëndor, nuk do të kishim 28 nëndor, nuk do të kishim Shqipëri. Këto nuk janë thjesht dy data historike, por këto janë dy epoka tepër të rëndësishme për ekzistencën e kombit shqiptar. 102 vjet më parë, plaku i urt e buri shtetit, adetari i madh, heroi i popullit ton Ismail Gjemali, se bashku me shokët e tij, Luiç Gurakuqi e Isa Buletini dhe 40 frimtarët të ardhur nga të gjitha trevat shqiptare në Vlorën heroike, mbitën flamurin kombëtar dhe një zëri vendosën shpalljen e pavarësisë kombëtare të Shqipërisë dhe zgjodhën qeverinë e përkohshme me kryeministër Ismail Kemalin. Më pas për të pranishmit ka përshëndetur dhe prefekti Sarandës zoti Hilir Hysi dhe nënkryetari bashkisë zoti Jorgo Mitro. Sot është një ditë e veçantë, 29 nëntori, një ditë që na bën krenar të gjithëve. Por ne dje festuam 102 vjetorin pavarësinë e Shqipërisë, një ditë që lidhet ngushtimisht dhe janë të bashkuara me 29 nëntorin. Më 28 nëntor 1443, heroi ynë legjendar ngriti flamurin në kalan e Krujës. Atë flamur që 102 vjet më parë e ngriti i madhi Ismail Qemali. Dhe ashtu siç e përmendi dhe shoku Telo më parë, nuk mund t'i ndajmë dot këto dy data. Këto dy data do ngelen si dy krerët e Shqiponjës në flamurin ton kombëtar të bashkuara në një trup. Prandaj ne sot përulemi me respekt për para të gjithë atyre që kontribuan në luftën antifashiste nacionale shqiptare, në atë luftë me ideale dhe qëllime të përcaktuara, me atë luftë që popullin shqiptar ndër breza e ka cilësuar dhe ka qenë pjesë e kësaj nisme e këtyre organizimeve për liri dhe për një drejtësi. Të nderuar veteranë, sot ne përulemi me respekt për para të gjitha tyre që prehen për para nesh, për para të gjitha tyre që kanë dhënë kontributin për të ditë. Prandaj, ne sot festojmë, prandaj ne sot gëzojmë dhe urojmë të gjithë gëzuar këtë fest, gëzuar 29 nëntorin, gëzuar të ty ose bashku, sepse janë festa të pandara. Pa haruar kujtimi i tyre. Haruar veteranë të luftës, të ndëruar pjestarët të familjeve të dëshmoreve. E ndjej për ndergjë në emër të bashkisë Sarandë, të përshëndes në këtë ditë të shënuar, të përshëndes për ata që me veprën e tyre bën luftën dhe erdhen këtë ditë sot, të përshëndes familjet e dëshmoreve, për njerëzit e tyre, gjithashtu e konsideroj këtë ditë dhe veprën e tyre memorien tonë, memorien e gjithë shqiptarëve. Mbas përshëndetjeve, pjesëmarrësit në këtë përvjetor kanë bërë homazhe duke kaluar pranë vareve të dëshmorëve. Just.
veteran, antar të Komitetit Veteranve, përfaqësues të biznesit, si dhe të huaj që vizitojnë Sarandën në këto ditë të dimri, u shprehen për këtë ditë historike. Para kujtimi i dashurve. Lufta armi fashiste dhe shqiptare, 29 nëntori që imi Shqipërisë, e njarja e rëndësishme historike për popull shqiptar. U bëjnë lufte madhe me betejë legjendare dhe me atë luftë popull shqiptar vendosi pavarësinë dhe çlirin një herë për gjithmonë nga pushtuesit e huaj, ballista, zogista, trahtar, e të gjithë armit, e adhe u tonë, shqiptar. Lavdin dëshmorve të lus, pa rrën që u të kujtimin dëshmorve. Kam ka qenë dëshmorve, ka qenë në mëzit shkura, Jorgo Dimitri. Edhe dy dëshmor janë me tjetë nga qadalar të kruës. Si i tre armit, tre dëshmor në familjë tonë. Sot është një ditë që kujtojmë ata, e gjithë të shkëtërë Shqipërisë, gjithë të ata që ranë jetër për një një të të është kërnari i mërmi, dhe gjak më rëzirë në darë, ata të të trasë për një të manë të qëmë të një presë për një, që të ruanë për të figurën e jetë, dhe të shumë një të të ratë një. Jemi pranë në varezat dëshmorë për të nëruar veprën e tyre dhe 70 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë. Si një nga fitoret më të mëdha të popullit tonë që na solli lirinë, pavarësinë dhe progresin demokracinë e përgjithë të Shqipërisë. Gëzuar pjesë. Në nëndori dita e çlirimit të Ardheu, ku muar pjesë 70.000 forca të luftës antifashiste në Shqiptare, duke qënë edhe balli legaliteti, 5.000 ishte legaliteti dhe 15.000 ishin ballista. Kjo luftë u fitua në përmjet atyre që deshin të uzurponin Shqipërinë, të pushtonin Italia fashiste dhe nazizmi gjerman. We are in Saranda and we took part yesterday at the independence ceremony at the theater. Dhe në aktivitetin e ndjeshëm dhe në aktivitetin e sotëm dhe jemi të impresionuar nga mënyra organizimit dhe që populli që është gjithë pozitive nuk haron të historinë e vetë dhe e respekton atë. From the day today and from the evening yesterday with a big theater for the Independence Day. Vura re një pjesëmarrje të brezit të ri, thotë. Kjo tregon domethënë që respektojnë historinë e vendit të vet dhe janë krenar për vendin e vet. Ну всё, по праву будет где-то тропок. Я вам это нормально. Дей. Cili është urimi juaj për festën e 70 nëntorit? Urimi tonë është gëzuar festën e 70 nëntorit. Dhe nuk pam të mërjet një flamur të shtetë të Saranës. Gëzuar festat dhe nga mëllë mirë shtavë. Po në kuadrin e 70 vjetorit të çlirimit të Ardheut në kopshtin jo publik Topolino, fëmijët e këtij kopshti në ndrejtimin e edukatorëve kanë organizuar një aktivitet artistik. Në këtë aktivitet kanë marrë pjesë edhe prindrit e fëmijëve. Në kuadrin e 70 vjetorit të çlirimit të Ardheut në kopshtin jo publik Topolino, është organizuar një aktivitet artistik me fëmijët e këtij kopshti. Merrnin pjesë në këtë aktivitet krahas edukatorëve edhe prindrit e fëmijëve. Në këtë aktivitet fëmijët e këtij kopshti interpretuan këngë dhe poezi për fëmijë, kushtuar dy datave të shënuara në historinë e popullit shqiptar. Fëmijët e krahas argëtimit u njohën dhe me rëndësinë e këtyre festave.
aksident automobilistik ka ndodhur ditën e djeshme tek ura e Çukës. Ka patur dy të aksidentuar të cilët janë transportuar urgjentisht në spitalin civil të qytetit të Sarandës. Aksidenti ka ardhur si rrjedhoi i konsumimit alkoolit. Një aksident automobilistik ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në aksin rrugor Sarand-Plak, si rrjedhimi të cilit janë plagosur rënd Arben Bruka nga Mirdita 41 vjeç dhe Luan Ploshmi 51 vjeç nga Pogradeci. Makina e tyre ka dalë nga rruga tek ura e Çukës. Të dytë plagosurit janë transportuar urgjentisht në spitalin civil Petronakot, qytetit Sarandës. Mësohet se të dytë plagosurit rënd janë jashtë rrezikut për jetën. Paraprakisht dyshohet se të dytë aksidentuarit kanë qenë të dehur. Nderuar telespektues, ndoqët edicionin informativ të ditës. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë gëzuar festën, miru pafshim në edicionin e radhës.